Në qytetin e Kukësit, lëvizja në këmbë është kthyer në një sfidë e përditshme për qytetarët. Në rrugët kryesore të asfaltuar muaj më parë, mungon plotësisht vjedhëzimi për kalimin e këmbësorëve, duke i lënë ata të ekspozuar ndaj rrezikut të automjeteve. Qytetarët shprehin të shqetësuar për situatën. Si e shef? Nuk bën, keq. Pse keq? Keq se duhet t'i bëjnë ato vijat pak në shoferat më nal pak. Për arsye, bën gjitha këto qijat. Për këto arsye. Problematika është mungesë. Problematika e tine, lind kjo. Nga e vogla dhe në madhe. Duhet patjetër më u bë. Patjetër duhet më bo. Se edhe fëmija e di, si del për shkollë e di thot, o babë, më shkallë thot në vijat bara. Si e sheh mungesën e vijave të bara për këmbësorët në rrugët kryesore? Unë mungesën për të themu. Ne i moment ku kanë qenë, edhe kena fëtu deri sot, kot kena fëtu. Edhe shoferat, mirë shoferat e Kukësit, që e dim ku ka qenë vija bardhë. Po kjetër që vën për Kosovë, nuk e di, ku a kanë vija bardhë. Mu që të në konë të mërë, se zonë atë bëjë unë vonë, që të shëshke të plesh, por zotin shumë herën konë të mi thaj kom. Duhet patjetër mu... Po duhet, është e detyrueshme. është shumë e detyrueshme. Po drejtu... Qa kemi bo, nuk i bëjnë, a janë të bo shumë sene për majnë ashtë këto. Nuk ka e para kjo. Po drejtuesit e mjeteve, qysh qarkullojnë rruga, janë të... Jo, vallaj, drejtuesit e mjeteve janë manë të rëzisena. Jo, ato e mund qëndërimin. Pa e mund qëndërimin atës janë prej Kukës, e din ku e konë. Se e kiti nuk e di si ku e ka qenë vija e bardhë. Problematike paraqitet situata edhe përpara institucioneve të arsimit parauniversitar. Kjo rrit të ndjeshëm rrezikun për nxënësit dhe fëmijët, të cilët çdo ditë detyrohen të kalojnë rrugët kryesore dhe dytësore të qytetit pa mbrojtjen e nevojshme.